the bible reveals a connection between passover and messiah in fact paul says as we learned last week that messiah he is our passover so someone who loves biblia zbulon një lidhje me pashkes judease dhe mesias në fakt Pali li thot siç e mësuam javën e kaluar që mesia është pashka jon prandaj dikush që do mesian që beson te keshua ai person do të dojë të di sa më shumë ti të mundur në lidhje me pashkën judease Nxjerr në Biblën tuaj dhe le të shikojmë së bashku tek libri Markut, kapitulli 14. I gjithë ky kapitull, si dhe ai që vjen pas tij, i dedikohet Pashkës Judease. Dhe është shumë e rëndësishme nëse duam të kuptojmë atë që bëri Mesia gjatë javës së fundit të jetës së tij, nëse duam të kuptojmë se pse e dha ai jetën e vet. Kur e dha? Atëherë duhet të kuptojmë gjithë shka që është e mundur të kuptojmë që lidhet me këtë festival të pashkës judease dhe festës së bukëve të ndorme. Letë shohim duke filluar me vargun 12. Tani, me lejonit ju them që do të ketë disa ndryshime mes mënyrës se si ndajon këtë pasaj nga shkrimi, që do të thotë se si e përkëtheja të dhe mënyrës si është shkruar në Biblën tuaj. Dhe arsyja për këtë është thjesht që shpesh herë në bëhemi dëmbel kur vjen puna të këfjale e përëndisë dhe shpesh her, njërzit nuk e kam vënd teksin aty ku duhet në gjdo fjal dhe tek mënyra se si shë ndërtuar ajo fjal në gjuhën biblike. Në fakt, ajo që do të shohim në këtë varkë të parë, që do të studiojmë, është dhe që është e turpshme, dhe them e turpshme, sepse nuk kam mundësi që dikush kushtë të shkruaj këtë dhe të besoj se është për këtimi duhur i asaj që është shkruar në shkrim. Sepse nëse e pranojmë, si shbënë të gjithë për e tjera, atëherë do të zbulojmë që nuk ka kuptim. Për që kam fjallën? Për sëri vargu 2010 dhe për hirtë të ditës së parë të bukëve të ndorme, kjo është ajo që duhet të thotë. Tani, kjo shprehje në fillim duhet të kuptojmë këtu që gramatika është e rëndësishme. Dhe kjo në konstruksionin gramatik të greqishtes njihet si rasa dhanore. Janë katër rasa kryesore. Kemi rasën emërore, rasën gjinore, rasën dhanore, që është rasa që kemi këtu dhe gjithashtu është rasa kallëzore. Pastaj kemi edhe rasën thirrore, por atë e gjejmë shumë rrallë në Bibël. Tani rasa dhanore flet për një qëllim, për hir diçkaje. Dhe ajo që shohim këtu është që po flasim për hir, për qëllim të ditës së parë të bukëve të ndormë. Ndërsa shumica e Biblave që keni në dorë thonë dhe është e pasakt, sepse ana shkalojnë ndikimin dhe domethënien e rasës dhanore. Dhe e përkthejn kështu. Në ditën e parë të festës së të, të ndormëve, kjo është një pamundësi. Ajo që do të zbulojmë është që dishepujt le ta shohin përsëri vargun 12. Për hir të ditës së parë të festës së ndormëve, dhe po flasim kur flijohej Pashka. Tani po flasim për këtë në një kuptim të përgjithshëm, sepse ne dim diçka. Ne e dim që qengji i Pashkës nuk fliohet në ditën e parë të festës së të, të ndormëve. Përkundrazi, bëhej një ditë përpara. Dita e parë e festës së të, të ndormëve sipas shkrimit dhe do t'ju referoj atë librit Levitikut kapitulli 23. Duke filluar me vargu 9, kemi një pjesë aty që ka të bëjë me këtë festë. Dhe ne kemi mësuar që Pashka është në ditën e 14 të muajit hebrej të Nisanit. Dita e parë e festës së të, të është ditën tjetër, pra në ditën e 15 të Nisanit. Prandaj, kjo do të ishte sikur të thoshim për hir të mbrëmjes së vitit të ri të datës 31. Dikush vjen në datën 1 të vitit të ri dhe e pyet: "Ku do ta bëjmë mbrëmjen e vitit të ri të datës 31?" Por nuk ka kuptim, sepse je një ditë me vones dhe përgjigjja është thjesht rasa dhanore. Ajo që shohim këtu është që na thuhet se për hir të ditës së parë të festës së të ndormëve, pra në këtë periudhë kohore, duhet të flijojmë çfarë? Qëngjin e Pashkës. 14th day of the Jewish month of Nisan. the first day of unleavened bread is the next day the fifth day fifteenth day of nisan so this would be like saying for for the sake of a new year's eve party the person came on new year's day and said where are we going to have our new year's eve party it makes no sense you're a day late the answer is simply the date of What we see here is that it tells us for the sake of the first day of unleavened bread in this this time period we have to sacrifice what the Passover lamb and then we read further on in this passage dhe pastaj lexojmë më tej në këtë pasazh që dishhepujt vin tek ai duke thënë ku do ti të shkojmë dhe çfarë të shkojmë dhe të përgatisim për të ngrënë Pashkën tani një nga gjërat që do të shohim këtu në këtë pjesë të parë të pasazhit ton është që kjo fjala Pashka ose fjalë për fjalë pesak në shfaqet vazhdimisht, dhe pashka ose pesak ka të bëj me shpengimin. Dhe kemi folur tashmë për këtë, që egziston një lidhje me shpengimit dhe vdekjes, por për sëri do të shohim se di nuk po i kështojnë vëmendje kësaj. Ata janë të pavë menëshëm ndaj këti fakti, mirë po autori këtu po në e theksona të për ne, pra edhe njëherë, ata vinë dhe thonë, ku do ti të shkojmë dhe të përgatisim për të ngrëm pashkën, ta kjo pashkë, në njërin kuptim, është vakti shenë që hajtë mbremin e datës 15 dhe mbani mend në judaizëm si pas librit e zana filës. Dita filon në mbrëmje, pra ky vakt do të konsumohe në mbrëmje, që i bie në prak të datës 15. Dhe kjo është ajo që theksojnë ata, por duhet të kuptojmë dhe qka. Festimi dhe ceremonia e pashkës dhe festës së bukve të ndorme ka shumë aspekte dhe do të ashohim këtë vetëm pas pak. Letë e cimë tëjtë e gvargu 13. Në bastë të pjotis të tyre, Mesia u përgjigjet. Shikoni vargun 13 dhe a dërgon dy për e të ti. Ta një folëm javën e kaluar se përse është i rëndësishëm nëmëre 2, sepse të regon një kuptim të kundërt, pra dy mendimet të ndryshme. Dhe do të shohim edhe një herë në këtë piesë, dhe përgjatë gjatë këti kapitullit të 14, që Mesia ka të vërtetën, dërsa dishepët dhe të gjithë të tjeret kanë dhe shka ndryshe. Ata janë duke lëvizur nga dalë në rrugën e tyre, dërsa i po ecë në vullnetin e përëndis, vargu 13, dhe i dërgon dy prej dishepëve të vetë dhe othot atyre. Shkone në qytet, me rëndësi këtu, ku po qëndrojnë ata, në malin e ullinve. E pam këtë javën e kaluar, prandaj kur thuhet shkonin në qytet, aje ka fjallën për të shkuar në qytetin e Jeruzalemit, dhe o thot, ati do të takone një burë që bart një shtambë me ujë. Dhe kjo fjallë në gjuhën biblike do të thot një shtambë e madhe dhe ujë. Por tani, nga e din të mesia këtë, po ja që po shohim këtu një shembol që litet me gjithë diturin e ti, ne e dim që mesia është përëndia në mishë, përëndia që u më prandaj mesia është i gjithë ditur, i di Ta një qëfar bëna i shpesh herë, mundohet ta largoj këtë atribut nga vetja. Pse? Zakonisht, kur vim të kënjë pasaj shku flitet për mesian si bir i njeri jut, i referohet ati si një shembol për njerëzimin, pra si dikush që jeton si njeri, jo duke u zhytur në natyron e ti hynore, jo duke u zhytur në gjithë diturin e ti, por këtu a i donë të të ndante me dishepit se ishte a i përgjegjës. Ishte a i në krye, që ajo që po thoshte është në të vërtet e vërteta nga qjeli. Kështu a thotë, shkoni në qytet dhe kur të shkoni atje, do të gjeni një bur që bartë këtë shtam të madhe ujë, Dhe o thotë, në fund të vargut të tre mëdhjet, ndi që një atë, vargu katër mëdhjet, dhe atje ku a i do të hy, i thoni të zotit të shtëpis, mësuesi, tani kjo është të rëndësishme. Zdo her që kemi një titull apo përshkrim të mesias, duhet i kushtojmë vëmendje, sepse në ndihmon të kuptojmë dhe të interpretojmë pasajin. Dhe këtu edhe një herë, a po thiret mësuesi, Tani, ata janë duke përgatitur gjëra për Pashkën. Dhe nëse besoni që Pashka është thjesht konsumimi apo ngrënia e vaktit të sederit, atëherë se keni kapur thelbin. Ka shumë aspekte të mënyrës se si festohet Pashka dhe njëra prej tyre njihet si ose quhet Darka e fundit, ose Seuda Mafsekit. Pse kështu? Sepse dita e 14 dhe është mirë të shënoni këto data, dita e 14 e nisanit është data kur flijohen qenjët. Ata konsumoheshi në dark, pra kur kështë nata, që do të ishte fillimi i datës 15, por ky nuk ishte vakti i parë rëndësishëm që njerëzit do të hanin, sepse data 14 sipas traditës dhe kur them sipas traditës, mund ta verifikoni që është një grup shkrimesh që quhet Mishna dhe një pjesë saj quhet Psakim, që ka të bëjë me Pashkën. Shohim që data 14 trajtohet si një ditë agjërimi dhe përpara ditës së agjërimit, pra një natë më përpara, kemi një darkë të fundit. Tani e kemi dëgjuar më parë këtë term, darka e fundit, por nuk është se deri i Pashkës. and interpret the passage. And here once again he's being called the teacher. Now they are preparing things for the Passover. And if you believe that Passover is just that that Seder meal that they would eat, you have missed out. There are many aspects of observing, observing Passover. And what is known as what's called a Last Supper, Now, why is that? Well, because the 14th day, and you need to be marking down these dates, the 14th day of Nisan was when the lambs were, were sacrificed. They were eaten in the nighttime, which would be at the beginning of the 15th day. But that wasn't the first important meal that the people would eat. Because the 14th day, according to tradition, now when I say tradition, you can verify that. There is a group of writings called the Mishnah. In the section called Psachim, which deals with Passover, we see that the 14th day is treated as a fast day. And before a fast day, the evening before, there is a Last Supper. Now, you've heard that term before, the Last Supper. It is not a Passover Seder. It is another meal that has to do with another important observance for Passover. And that is observing the 14th day as a fast day. Why is that? Well, there's a couple reasons. Përse bëhet kjo? Tani, ka disa arsye. Por më kryesoria është që kjo e gjërim të regon varësin tonë, jo të gjëra të kësore apo fizike, si që është ushqimi, por agjërimi të regon varësin ton të këpërëndia. Pra, agjërimi në ditën e 14 të një sanit të regon varësin ton të këflimi i pashkës, të ka i flimi i pashkës që bëhej për shpëngim. Pra, ata umblodhën bashkë dhe do të hanin këtë vakt. Pra, se uda ma ose darkën e fundit. Tani, një nga gjëra që dim gjithashtu në lidhje me këtë vakt, është që nuk ishte një vakt familiar. Pra, qëfar do të ndohë të Burri do të vinde në shtëpi dhe shtëpia e ti do të inspektohe apo kontrolohe për të siguruar që të gjithë hametës Pra, gjithë shka që ishte me maja, ti ishte hequr nga shtëpia. Nëse do të gjende diçka, atëherë do të digje të nesërme. Por pastaj, buri do të hante bashkë me dretuesin e ti frimëror, me qëlim që ai të dreton të përmes një vaktit të njashëm. Por, pa që njën e pashkës, ata do të hanin një vakt duke bërë po të njëtë atë gjëra, që do të bënin të nesërme në, në darkë. Dhe arsye për këtë, ishte që dretuesit i dregon të ati rrët do me që do të bëhe. Dhe prandaj, këtu mesia nuk quhet birinjeriut, por quhet mësuesi sepse vakti parë që ata do të kryonin ishte një vakt për të mësuar, për të kuptuar do me thani pashkës. Kështu që, për sëri vargu 14, ata duhet të shkojnë dhe të andjekin këtë burë. Dhe atje kuaj do të hy, thuhet, i thonit të zotit të shtëpis, mësua si thotë, ku është, fjalë për fjalë thot, dhoma ime e miqve. Tani, kjo është rëndësishme sepse tekstin a thotë ime, që është diçka që i përket ati. Ky vend është saktuar për të, dhe thuhet në këtë pasash nga shkrimi, ku mund të ha pashkër me dishepu të mi. Pra, a i e ka përgatitur gjithë këtë, dhe dhe do të zbulojnë se si mesia e ka bërgati gjithë shka për këtë vakë të rëndësishëm. Vargu 15. Pas i të thoni këtë të zotit të shtëpis, në thuhet, atëherë, a i do të të regoj lartë një dhomë të shtruar dhe gati. A ty, thot a i, duhet të bërgatis një për ne. Pra, gjithë shka që atyre o duhet është aty. Atë a ta thjesht duhet të regulojnë dhe ta bëjnë gati për këtë vakë të parë, që një jetë si darka e fundit. Letë eci më tejtë e këvargu dhe dishepujt e tij shkuan. Erdhën në qytet dhe gjetën ashtu siç ai u kishte thënë dhe përgatitën. Dhe kjo është hera e katërt, Pashkën. Dhe përsëri, kjo do të thotë që përgatiten të gjitha aspektet, gjithçka pra, që do të zbatonin çdo rit, jo thjesht për atë ditë të parë, por për 7 ditët e festës së bukëve të ndarme. After saying that to this this master of the house it says and he will show to you A, a upper room which is furnished and ready there he says you are to prepare for us so everything's there that they need they're simply supposed to arrange it and get it ready for this this first meal known as the last supper move on if you would to verse 16 and the disciples went forth and they came into the city and they found just as he had said to them, and they prepared, this is the fourth time, the Passover. And that means once again, all the aspects, everything that they were going to be observing, not just for that first day, but for all seven days of the feast of unleavened bread. Verse 17. And it vargushtamod Dark. Tani kjo është e darka ose si do të thoshim në prak të datës 14, në përmbyllit të datës 13 në sa. Tani, dita përfundon kur bje djeli dhe dita filon me mbrëmjen. Pra, është mbrëmja e datës 14, ose mbrëmja për para se të filon të agjërimi. Mbrëmja për para se të flijohë e shenë qenjat, edhe njëherë vargu 17. Kur u bët dark, a i erdi me dishepit e ti, edhe kur ata porirë gjysëm shtrir, në gjysëm shtrirë, në të rjues dhe pohanin, Jezus i tha, ju them në të vërtet se njëri prej jush do të më të rathtoj a e që po ha me mua. Pra, a e bën shumë të qartë këtu, se ka një hori që njëri për tyre, që po hante në këtë vakt shumë të rëndësishëm, do të atrath thonte. Dhe vinire edhe diçka tjetër që thuhet. Atëher, ata filluan të trishtoheshin dhe të thoshin njëri pas tjetërit. Dhe vinire këtu, mos jam unë, tani mendoni për një qastë. Nëse unë do t'i thosha juve që jeni këtu sot, se njëri për jush do të vjetë të gjitha parat që janë në sirtar. A do të thoshit ju, mos jam unë, do të themë, ju do të thoshit, Unë nuk kam asin që limë për ta për këtë. Pyës vetën kush mund tjetë? Pra, nuk do të mendonit se jeni ju përveç rastit nëse po e planifikoni një gjithë të tjilë. Pra ndaj, fakti që gjithë se cili tha, mos jam unë, në tërgonë se të shepojt nuk ishën dhajsh besnik. Që do të thotë se ata nuk ishën të përkushtuar ndaj të njëjtave gjëra që ishte përkushtuar mesia. Dhe i, ishte plani i atit të ti, për të bërë qëfar, të jep të jetën e vetë në mënyrë që mretëria të bëhe një realitet për njerëzit. Me fjalë të tjera, Êshti është tjesht një tjetër shëmbull që dishepujt, Izraeli, njërzimin në përgjësi, madje ma edhe sot. Nuk e kemi mendesin e mretëris. Letë të shkojmë të i, vargur në të mëdjet. Atëher, ata filluan të trishtoheshin edhe të thoshe njeri pas tjetërit. Mos jam unë dhe a i, vargur një zet, duke ju përgjigjur u tha. është një nga të dy mëdjetet që po njën me mua në qanak. Ta përsëri këtu, a po i dhëna që a e ka të gjithë këtë në në Ajo që po i thuhet ledzuesit vazhdimisht në këtë pasaj, është që Mesia do t'ja pjetën e vetë, por a i ende ka gjdo gjënë në kontrol. Pra, a i pasaj famshëm, asë kush nuk jam e rjetën, por a i e jebë vetë atë, pra a i në zbulon këtu se kush do t'jetë. A i që në gjyë në qanak me të kafshatën e ti, që bje jetë maca. Vargo 21. Tani a i fletë për pasojat. Vargo 21. A i thotë, po, birin e rjut po shkonë si që shkruar për të. Tani, ajo që duhet të shikni këtu, është që në mënyrë të përsëritur të këngjit, ajo që shohim është se gjithë shka, do me thënë gjithë shka që bërmesia, e bën për të përmbushur fjallën e përëndis. Që thjeshtë, do të thotë se jeta e ti jeshtë kushtuar ose nështruar të rësisht shkrimit. Dhe vini re që farë thotë, biri një riut. Që farë mësuam sot në lidhje me këtë? Biri një riut është atë herë kur shkrimi e ngrej jeshuan se një shembul për ne, kështu që a i thotë në këtë pasaj, edhe një vargu 21. Po, biri një riut pë Por mjera e njëri me antë të cilit dorzohet, Trashtohet biri njeriu. Do të ishte më mirë për atë njerë, të mos kishte lindur kurrë, fjalë të ashpra e të vrazhda. Dhe ajo që këto fjalë na tregojnë është kjo. Ata që punojnë kundër qëllimeve të Perëndis, ata që tradhtojnë Mesian, që nuk mbajnë besliden me Të, na thuhet, do të qejmë më mirë që të mos kishin lindur kurrë. Verse, verse 21. Now he speaks about the implications. Verse 21. He says the son of man goes just as it's written of him. Now what I want you to see here is that over and over throughout the gospels what we see is this everything and I mean everything that Messiah does he does in fulfillment of God's word meaning simply this his life is totally subjected to scripture and notice what it says son of man what do we learn about that son of man is when the scripture is upholding yeshua as an example to us. So he says in this passage once again verse 21, "The son of man goes just as it's been written of him, but woe to that man by whom the son of man is delivered. It would have been better for him that that man had not been born." Harsh, strong words. And what it's to tell us is this. Those who who work against the purposes of God those who betray messiah do not keep covenant with him it says it would have been better they they were not ever even born now what we're going to do before we we read wrap... tani ajo që do të bëjmë përpara se ta mbyllim studimin për sot është që do të shohim se çfarë u mësojë ai dishepëve në këtë vakt që pohan nëse ju kujtohet më herët kur po flisnim për këtë vakt Jezusit i referohen si mësuesi dhe Dai do të mësoj atyre, do më thënë në asaj që do të ndodh vetëm pas pak orësh. Tani le të shohim vargu 22. Dhe ndërsa ata po hanin, ai bëri diçka. Ai mori bukën. Tani fjala për bukë, këtu mund të nënkuptojë jo vetëm bukën e zakonshme, por gjithashtu edhe këtë bukë maja, ose maca, kështu që lexojmë në vargu 22. Dhe ndërsa ata po hanin, ai mori bukën dhe falenderoi Etheu dhe u dha atyre dhe u tha: "Merrni. Ky është trupi im." Tani Ajo që ai po kupton këtu, është ajo që ai do të bëj. Siç thash, ditën tjetër, pra vetëm pas disa orësh, kur ai ti jap jetën e tij, do të shohim tani diçka të rëndësishme, jo vetëm që ai do të flas rreth vdekjes së ti, por gjithashtu do të jap edhe një të dhënë, një referencë të qartë për ringjalljen e ti. Dhe ashtu siç është një domosdoshmëri absolute që ai të vdes, gjithashtu edhe për vullnetin e perëndisë që të bëhet, që ajo fitore të arrihet. Kemi gjithashtu edhe domosdoshmërinë e ringjalljes. Dhe dua të them të gjithë mund të vdesin, por jo të gjithë mund të rinjallën për vdekurish. Dhe ky term i rinjallur për vdekurish është shumë i rëndësishëm. Dhe do ta shohim këtë gjë këtu, vetëm pas pak, përmes një ndërtimi shumë unik të fjalisë. Përsëri vargu 22, ku ai thot, "Dhe ky është trupi im", por ai po flet për macën, dhe maca është pa maja. Dhe kjo është domethënëse, sepse do të thot pa hamec, që domethënë në mënyrë simbolike pa mëkat. Pra, që ai ishte flijimi i përsosur, Dhe ky është ndryshimi që thash më lart. Të gjithë mund të vdesin, por ajo vdekje nuk do të bëjë ndonjë gjë, por vetëm për shkak se ai është buka e jetës, pra është matza, vetëm për shkak se është pa mëkat, atëherë vdekja e tij ka një kuptim. The and the matza is is unleaven and that is significant because it means without chametz that is without symbolically sin. That he was a perfect sacrifice and that's the difference. I said earlier anyone could die, but that death won't do anything it's only because he is the the bread of life that he is the matza that he is without sin that his death means something now verse 23 and taking the tani vargu 23 pastaj mori kupën dhe në një ngjill tjetër shohim se kjo është kupa pas darkës pra ata kishin mbaruar së ngrënë dhe këto ishin bekimet e fundit që do të përmbyllnin këtë vakt dhe çfarë është e rëndësishme rreth saj sipas traditës hebraike që të këti vakti janë katër kupa. Dhe kupa pas darkës, që është kupa e tretë, është kupa që fletë për përëndinë si shpengimtare. Kështu që a i bëndi qka këtu. A i fletë dhe konteksti nga jo që pëndoth është shpengimi. Dhe prandaj a i thotë në vargru 23. Pas ta i mori kupën, falenderoj, u dha atyre dhe pin. Në thuhet, pin pre sajtë që të gjithë, që do të thotë kush do. Pra, kjo është për të gjithë njërzit. Të gjithë ka nevoj për këtë. Qfarë? mbani kontekstin për këtë shpengim. Tani ekziston një tjetër aspekt i këtij shpengimi që shohim këtu. Në rast se kemi humbur deri tani, le të shohim së bashku vargu 24. Ather u tha: "Ja, ky është trupi im. Ai është maca, pra buka pa maja." Por ai thot këtu në vargu 24, "Dhe ky është gjaku im." Tani gjaku është i rëndësishëm sepse kemi një marrëdhënie të pandar në aspektin biblik mes gjakut të shpengimit. Dhe kemi folur tashmë që gjithë kjo po ndodh brenda kohës së Pashkës. Qëfar bëm bitë e Izraelit në Egjipt? Ata morën qenjën e pashkës dhe qëfar ishte rëndësishme? Jo thish trupi i ti, por gjithashtu edhe gjaku. Dhe ata e vendosën gjakun bi mzisotve mashkov, që do të thotë mbi shtalkat e dyrve dhe mbi arkitra, si një shenjë, një shenjë të kujt të shpengimit. Dhe kjo bëri që gjykimi perëndis që erdhi mbi Egjiptin të kalonte me ata, duke i anashkaluar ata. Dhe ajo që po na thuhet këtu është kjo. Ashtu siç ishte ky gjak i qengjit i domosdoshëm, që tatë të mos vënë gjykimin e Perëndis. Po ashtu, në po të njëjtën mënyrë etë gjakut i Pashkës së vërtet, sepse ky është ai, qenji yuni i Pashkës, edhe gjakut i është një domosdoshmëri absolute që ne të mund të shpëngohemi nga gjykimi që po vjen, nga ai gjykim i, i prijetshëm që shfaqet në horizont. The blood of the lamb was was a necessity not to suffer God's judgment. In that same way, his blood, the true Passover, that's who he is our passover lamb his blood is an absolute necessity so that we can be redeemed from this coming judgment that eternal judgment that is on the horizon so he says in this passage once again verse 24 pra ai thot në këtë pasazh edhe një herë në vargu 24 ky është gjaku im dhe ai thot gjaku i një beslidhjeje shumica e do shkrimeve kishin shprehjen beslidhje e re tani përse është e rëndësishme kjo sepse kur vim në kontakt me këtë shprehje, beslidhje e re, ajo që duhet të na vi në mendje është Jeremia 31. Dhe kemi një marrëdhënie mes beslidhjes së re dhe beslidhjes së vjetër, që do të thotë se kemi të njëjtat standarde të drejtësisë në të dyja. Pra, nuk kemi asnjë ndryshim. Por kush ndryshimi? Perëndia i merr këto standarde të drejtësisë dhe në vend që t'i shkruajë ato mbi pllaka guri apo mbi një libër, ai i shkruan ato mbi pllakën e zemrës son. Ja edhe një përfitim tjetër. Përpara, Nëse ne do të shkelnim ndonjë prej këtyre standardeve të drejtësisë, kjo do të nënkupton të vdekje. Por tani, beslidhja e re, për se është ratifikuar jo thjesht me gjak, por me gjakun e qengjit të Pashkës, që është vetë Mesia, gjaku i të drejtit, i të vetmit që është i drejt, tani ajo mbart një lloj fuqie. Kjo beslidhje e re ka të bëjë me përtëritjen ton dhe e përtërin vazhdimisht beslidhjen e Perëndisë me ne. Dhe cila është pjesa e fundit e saj? Ai thotë, nëse më katoni, unë nuk do t'i mbaj mend më mëkatet e tyre por do t'i falë ata. Dhe kjo është aspekti. Për mes gjaku të qenjit, gjakut të mesias, ne kemi falje në përjetëshme. And that's the aspect. Through the blood of the Lamb, the blood of Messiah, we have eternal forgiveness. Once again, verse 24, Edhe një herë vargu 24, atë herë tha, ky është gjaku im, gjaku i beslidit sëre, që derdet për shumë veta. Vargu 25, Në të vërtet, unë po ju them se nuk do të pi prej saj. Prej kujt, tani a ja i përdor një shprejhe shumë të rëndësishme, prej frutit të hardhis. Tani, nëse nuk jeni hebre, mund të mos edini këtë term, por për ata që janë hebrej, kjo është një lutje që ne e bëjmë gjdo shabat dhe gjdo herë që pim nga frutit të hardhis, pra lëngrushi ose verë. Dhe kjo lutje një hetësi ki dush, që do të thotë shenterim. Dhe ajo që zbulojmë është që ky shpengim bën diçka një realitet dhe kjo t'i qka është shëntërimi për rëndis. Ky është kuptimi termit kidush, por nga të regon edhe t'i qka tjetër, sepse shëntërimi ka të bëj me të qenit të ndarë më njanë për një qëllim. Pra ndaj, ajo që po thotë është kjo, unë ka mardhë në këtë botë, jam ndarë më njanë për të hyrë në këtë botë, dhe të bëj qfarë të krye veprën e shpengimit. Në këtë And what's that added bonus of redemption not just that we become the people of Christ. Dhe cili është bonusi i shtesës Jo thjesht që ne bëhemi popull i Perëndis, por populli i përjetshëm i Perëndis, sepse kjo beslidhje ka edhe aspektin e faljes. Kështu që thot në Vargu 25. Në të vërtet, un po ju them se nuk do të pi më frutit të ardhis deri në atë ditë kur do ta pi të ri. Ku? Në mbretërinë e Perëndis. Dhe dua të shihni këtu theksin tek mbretëria që shfaqet vazhdimisht për gjatë ungjive. Dohet të kuptoni se egziston kjo mardhënje e pandar me shpengimit dhe realitetit të mbretëris. Pa prietua shpengimin, ose me lejonit të them dryshe, pa pasur një përvoj të pashkës, dhe pse e them këtë, në të njëtër mënyrë që ata që dolen nga sklavëria në Egjipt, dhe të gjithë kishin të qkate për nuk ishin të gjithë hebrej, por ishin një mori e përzir njërzish, dhe të gjithë patër një përvoj të pashkës, dhe po ashtu edhe për ne, e vetëmja mënyrë që mund të dalim nga sklavëria e mëkatit, e vetë mja mënyrë që mund të hymë në beslitin e përëndis dhe të hymë në mretërin e ti, është nëse kemi edhe ne një përvoj të pashkës me qenjën e pashkës, pra me Mesia Jeshua, sepse a i është me të vërtet jeta jonë. Në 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 në